Çfarë muslimoni je ti? E ke bo vllaun për vitra. E ke bo motrën për vitra. Hoxha, po zeqatin me e vllaut? La ilahe illallah. Subhanak ja Rab. Igfir lena, falna o Zot. Falna o Zot. Falna o Zot për këtë egoizëm. Kur njeriu brin këtë nivel me i thonë, me e jep zeqatin vllaut. Qaj që i ka bo punë për zeqat, ai duhet me kqyrë vllaun mëre. Ma mirë me kqyrë vllaun, pasha Allahun, vallahi billahi tallahi, ma mirë me jep pasuri vllaut tan, e mos me arrit ti zeqatin, që zeqatin me nxjerr krenari, se je tu e plotsu një shtyllë prej shtyllave të islamit, po më e mirë te Allahu, me jep vllaut tan, e mos me arrit te zeqati, Me nxjerr zeqatin, se me nxjerr zeqatin e vllaut tënd e ke lënë fukara. E tani me thonë, t'ja çoj vllaut atë çka? 250 euro, 300 euro, 1000 euro, po vllaut m'ja jep krejt, to nuk o pak apo. Se vllau, o i dashur jem, se jetojmë një zeman, baxha është ma i afër. Me baxhën deti, me vllaun gjyq. Po po kesh kesh, mos kesh, mos kesh, mos kesh hiq, as ti as une, se kjo nuk me kesh, du të me kajt. Me baxhën deti me vllaun në gjyq. O vlla i dashun, si vllau që ta run krahin kurkush s'ta run. Mbaje n'mend, si vllau që ta run krahin kurkush nuk ta run. Pik. S'ka diskutim këtu. Valla unë e kam një shok mirë. Pik. Valla e kam një vlla musliman të mirë. Pik. S'ka. Si vllau që ta run krahin s'ka. Duje vllaun. Duje vllaun se mos u bëjmë tani si munafikat. Se po agjëron e s'pi fol vllaut ta, pasha madhninë e Zotit, unë unë s'ta bëj qefin. Wallahi unë e di që ju unë e di që ju s'keni merak qështu mi fol. Ju keni merak e thonë, au mashallah, ja unë namaz natës, hyçka e tu bo mirë. Pasha madhninë e Zotit, ti që s'i fol vllaut, ti që s'fol me vllaun, s'o namazi natës për ty. Nuk o namazi natës për ty. Namazi natës për ty o me shku vllaut me i thonë atje. Valla unë i keq, s'ka gajle, ti bonu i mirë. Vllau i keq, ani, ti bonu i mirë. Ti bonu car, ti shko thuj vllaut, o vlla i dashun, boma hallall. Valla po du 5 ari, 10 merri vlla. Merri krejt Zoti t'ngift me to. Vallahi billahi ka me të beku Allahu subhanahu wa taala në pasurinë tonde, në evladt tu. Ka me të begatu Allahu subhanahu wa taala.